Të paktën 40 persona janë vrarë dhe mbi 100 të tjerë janë plagosur nga një sulm me autobomb në një qytet turk në afërsi të kufirit me Sirinë. Lajmin e ka bërë të ditur ministri i brendshëm turk. Shpërthimi ka ndodhur në qendër të qytetit të Reyhanlit, në provincën Hatay, ndërsa janë raportuar të paktën 4 shpërthime nga media turke, të cilat kanë shkaktuar panik tek qytetarët. Antarët e ekipit mjekësor që po ndihmojnë të lënduarit dhe dëshmitar nga vendi i ngjarjes e kanë përshkruar shpërthimin si të fuqishëm, që ka shkatëruar dritaret e dyqaneve dhe shtëpive përreth. Shërbimet e emergjencës po kërkojnë për viktima të tjera, që mund të jenë varrosur në ronojat e godinave të dëmtuara. Media turke raportojnë më tej se banorët vendas të irrituar nga atentati kanë sulmuar makinat me targa siriane. Ndërkohë ministri i brendshëm turk, Muammer Güler, ka premtuar një hetim, ndërsa ministri i jashtëm, Ahmet Davutoglu, ka deklaruar se Turqia do të vetë mbrohet. Ka nga ata që duan të sabotojnë paqen në Turqi, por ne nuk do ta lejojmë atë, ka thënë ai gjatë një vizite në Berlin.